2 prilli është dita ndërkombëtare për ndërgjegjësimin mbi autizmin. Pra aprili është muaji për ndërgjegjësimin mbi autizmin. Po sa gjejnë mbështetje këta persona jashtë muajit prill për sfidat, paragjykimet, shkollimin dhe gjithçka tjetër, sot me ne kemi në nacionale Qendresa Sadriun, e cila është një prindë e një fëmiu me autizëm. Mirë se na jeve, Qendresa. Mirë se u gjeta. Deshta mas pari, si fillim me të pyt, se cilat kanë qenë shenjat e para, që ti e ke vrejtë që fëmiuit, që me fëmiun tonë nuk po shkon diçka në regull, ose është me autizëm? Fillimisht deshta mi u falimderu për hapsirën që po jepni autizmit, sepse vërtet opinioni ka nevoj me ndëgju mas shumë lidhje me këtë aspekt. Sa i përket shenjave të para që unë e kom vrejt djalin, ka qenë pak para fillimit të moshës 2 vjeqare, sepse deri në atë moshë djalin nuk ka pas ndonjë reagim, ndonjë shprehje, mimik, çfarë do qoftë që kishte dhonë me kuptu që diçka nuk po shkon. Mirë po, në moshën 2 vjeqare, kur fëmi tipik fillojnë me u shpre, fillojnë me shfaqin interes rreth ambientit, kur e thojnë, për mu drini më është duk pak ndryshe, për faktin se ka qenë shumë hiperaktiv, është bo si diçka që po përsëritet, po është një gjë që është thelpsore për me ditë prind për autizmin, unë kur e kom thiraj, nuk e ka këthy kokën brapa me këthy përgjigje, nuk ka shfaq interesim për me lujt me shok të pëse për me lodrat, a i është, ka gjetë lojën e vetë në mënyrën e vetë, kur e kom kërku diçka nga i, nuk më ka shiku në sy, dhe më thonë, këto janë elementet e para që një prind mundet me fillu me dyshu që diçka nuk është në regull me fëmijën e vetë. Po, sa ka rëndësi koha apo mosha, kur një prind e kupton që fëmijë i vetë është me autizëm, përshka këtë proceseve që shkojnë pasi që e merë vesh që është me autizëm, me krejtë terapit apo shkollimin apo gjithë shka tjetër? Ka shumë rëndësit madhe, sepse identifikimi në moshën sa matë hershme të ndihmon shumë në mënyrë që me ndërhy ma shpejt dhe me sa është mjaj ma i vogël me fillu me punu, në mënyrë që gradualisht me moshën të urit fëmija, me urit edhe struktura e regull të fëmijës. Unë, djali ka 12 vjetë, do të të neve përflasnin para 10 vjetë, unë për herë parë për autizmin, kam dëgju prej mjekve, më thonë nuk kam pas as idenë ma të vogël që ka është autizmi, me drinin një më rritë dhe po kuptoj që do dhe ma shumë për autizmin. Para 10 vjetë ka qenë një situatë kritë ndryshe, për faktin se unë kom pa që diçka nuk po shkon me fëmin, po unë nuk kom ditë se qka nuk është në regull, vlenë me u theksu edhe fakti që unë jom konon për herë të parë. Edhe pavarësisht që jom interesu, kom ledzu, gjitha librat nga ka dhonë një shpjegim për një zhvillim normal tipik, po jo për qështje të cilat ti dush me u balafaqu në tardmen. Fakti që mu si prind dhe e them publikisht më ka penalizu shumë, është ana mjekësore, sepse unë drinin kërë kom po që diçka nuk po shkon si duhet në raport me fëmi tjerë, fillimisht kom me ndu që ai nuk po dëgjon. Dëmë thonë, kom pas ki tjera përshtypje dhe kur unë jom balafaqu me mjekësin, ata më kanë kriju sfida dhe matë mdoja, sepse nuk e kanë cek autizmin, nuk kanë identifiku diçka me autizmin dhe më ndej kjo kryon edhe probleme tjera pasartëse, sepse ti fillon me dyshu nëse ti si nani e tu e bo punën si duhet, apo nuk je tu ditë me punu, dhe krejt kjo ka kostën e vetë në kohë dhe në shumë sfera tjera. Po, ti tregove që kjo ka ndodhur para 10 vitesh, po sa mendon që sot ka specialist lidhur me këtë fushë, edhe që mund me identifiku që një fëmijë është me autizëm, edhe që mos me zgjat që ka që procesin për krejt nanat apo prind, cilë të dyshojnë se fëmiju i vetë ka diçka? Fatkecisht, autizmi është të evolu me të madhe në gjithë botën,
dhe si rezultat i nevojës për këtë sfid, është gjithë të ditë ma shumë të bo progres, edhe mbi qështjen akademike mjekësore, edhe mbi qështjen e sensibilizimit, si rjedhoj e kësaj edhe në Kosovë, ka fillu me pas njerës të cilët din, mund të identifikojnë autizmin në fazat hershme, po du të them në cilësin e prindit që fatkecisht disa smundje apo disa sindrome në bot konsiderohen ma tepër edhe biznis, të e pas parasysh edhe kostën e madhe. Dhe po aqë sa niveli i vedisimit të shëndetësia po rritet me autizmin, po aqë në atë nivel po rritet edhe po shikot autizmi si qështje e biznesit. Po sa i përket shtetit ton, sa kanë mbështetje këta fëmi nga ana e shtetit, apo sa ka mbështetje nga ana e shtetit në anën e asistenteve që duhet me qenë për këta fëmi, asistenteve? Kjo është një temë e cila lyp shumë kohë për me ushtjellu, sepse ka shumë ngecje më brenda sistemit. Du të thomë që autizmi ka qenë diçka e pa njoftur për lidhëdhënësit tanë të kaluarën. Dhe duke pas parasysh se Kosova ka qenë një shtet në tranzicion, duke u balafaqu me sfida tjera nacionale, ndërnë nacionale, autizmi s'ka qenë as pak prioritet dhe si rezultati kësaj nuk jo është donë rëndësi dhe ka pas shumë ligjëdhënës të moshës së shtyrë të cilët nuk e kam pas asiden ma të vogël se qëfar është e lemo me bodi qka për këtë qështje. Si rjedhoj e kësajna, fëmit nuk kanë pëthujse më bështetja as pak. Fëmit të cilët diagnostifikohen jo vetë me autizm, po dhe me ngecje tjera në zhvillim, kanë një pension i cili është i dedikum si pension, po fatkecisht quhet ndihmë sociale, sepse edhe në rregullore të shtetit kjo nuk është delegu si pension, po si ndihmë sociale në vlerë prej 100 euro. Është një ndihmë shumë e vogël simbolike që pothuajse nuk arrin as pak me imbulu shpenzimet për fëmijët me autizëm. Ndihmë tjetër që në mund t'i referohem për fëmijën tim, në momentin kur ka fillu me viju shkollën, komuna e Prishtinës, nuk i di si funksionojnë komuna tjera, po komuna e Prishtinës, ndonë një fond tjetër për transport, që është fond 60 euro në muaj. Nëse i themi këto që jënë shumë a shumë solide që nuk i mbulojnë as pak shpenzimet të këti spektre, imaginojni se sa sfida ka për me i përfitu këto beneficione. Fillimisht nëse aplikam për një pension, jënë procedurat të jetës tërgjatura, ka birokraci, është zakonisht madhe në institucionet tona, gjë që unë nuk e kuptoj pse bëhet kjo, të e pas parasysh që të gjithë punëdhënësit e shtetit paguhen me taksa pagus të prindërve, dhe të krijohet një birokraci kaq e madhe për një diçka që shifët, vrehet, në shikim të parë, për mua është e pa kuptim. Uroj dhe shpresoj që kjo gjë të ndryshohet. Me aq sa unë kam informacion, duke pas parasysh që jam një prind që mundohem edhe unë kontributin tem këtë sferë, është propozu një ndryshim i ri saj për këtë ligji, ende është në fazën e rishikimit, po presim që të paktën me pas një progres karshi asaj që ka përfitojnë fëmijët tonë tani. A do të jetë e mjaftueshme propozimi cili është bërë në ligjin e ri, nuk është e mjaftueshme, por të e pas parasysh edhe ekonominë e vendit tonë, po mendoj që i kanë dhënë një hapësinë shumë më të mirë se që ka qenë në të kaluarën. Shpresoj që ka me pas progresin më të mëdha. Çka po më intereson mua është shkollimi i këtyre fëmijëve. Ku duhet më shkollu, edhe sa ka progres fëmijë gjatë shkollimit në vendin tonë? Çështja e shkollimit prapë është një sfidë në vete. Drini gjatë gjithë kohës, prej moshës 2 vjetë e gjysë, ka ndjek terapi, ka pas fatin që me pas prend të cilët kanë punu dhe kanë arrit në aspektin financiar me imbulu shpenzimet, sepse duhet dim që autizmi ka një kosto shumë të madhe.
dhe shpenzime terapit kushtojnë shumë, sepse këta nuk kanë nevoj vetëm për psikolog të sjeljes, po kanë nevoj për logoped, kanë nevoj për defektolog, kanë nevoj për ergoterapist. Thotë, nevojat e këtyre fëmijëve janë shumë të mëdha dhe kostoja kushton shumë. Drini deri në moshën 9 vjet e gjys i ka ndjekto terapi regulisht. Në moshën 9 vjet, unë kam regjistru drini në klasë të parë, në shkollë publike, pasi që ju është bërë vlerësimi nga institucionet relevante dhe është arë në një përfundim që drini nuk ka nevoj me ndjek shkollën burimore, po mund të integrohet në shkollën publike. Është sfidë në vete, sepse pra po thom institucionet nuk i kanë kushtuar rëndësi edhe në aspektin e mësimdhënjes për fëmijët me autizëm, pavarësisht që shkolla është e hapur dhe pranon fëmijën me gjitha veçoritë e fëmijës që i ka, shtrohet pyetja se sa janë gjendje mësueset me u marrë me atë fëmijë. Do t'i referohem vetëm djalit tim, në mënyrë që t'jem korekte dhe sakt me vetën dhe me gjithë të tjerët. Drini shkon në shkollën Ismaj Qemajl, ka një mësuese perfekte, një mësuese e cila i dedikohet me shpirt drinit dhe jo vetëm drinit, po ja jep hapsirën mjaftush me drinit. Unë kam pas fat për shkollën, sepse në momentin kur drini është përfshi në shkollë, ata kanë qenë të informum për problemet që drini ka, e kanë pranu, e kanë mbështet, vazhdojnë mi jopë mbështetje, që gjithë kohës, në gjitho sferë që bëhet, me gjitha te, pavarësisht vullnetit të mësuesës që e ka në klasë, mësuesës Arbresha, pavarësisht stafit të shkollës të cilët mundohen që me qenë në shërbim të drinit, efektet legislaturës vrehen në shkollë, sepse mësuesi si mësuese është trajnu ose ka fillu me mësu me, për autizmin me drinin. Shteti, asniherë, për sa vjet përvoj shkollë ka mësuesja, nuk jo është ofru asni trajnim, se si ka me e ndjek procesin mësimor të ati fëmije. Sfi tjetër në vete, që shteti du të amarë shumë seriosisht në mënyrë që të filloj dhe të reguloj legjislacionin sa i përket çështjes të autizmit, janë ligjet ku një ndër kriteret kryesore është PIA, plani individual për arsim për një fëmijë me nevoja të veçanta. Shteti me udhëzimet administrative thotë që duhet bëhet plani individual për fëmijët me nevoja të veçanta. Sa ka dhënë kontribut në kuptimin e trajnimit të mësueseve, të trajnimit të shkollave, në këtë aspekt është zero. Do të ata kanë bo në aspektin ligjor, në regull, kanë zero procedura si duhet me qenë, por nuk ju kanë ofru asë një moment bështetje. Tani unë, kur po flasë në këtë aspekt, po flasë vetëm raport me fëmijën tim, që unë kom pas fatin, që mësuesja e ka pranu jashtëzakonisht mirë, fëmijët e kanë pranu jashtëzakonisht mirë, stafi shkollës e ka pranu jashtëzakonisht mirë, do të thotë drini i djalit jam është një fëmijë privilegjuar në mes shokëve dhe shoqeve, në mes mësuesës dhe në mes shkollës dhe unë për këtë i falenderoj mësuesës shumë. Mirë po, ta dini që drini është një shumë i pakt nga ato fëmijë të cilët kanë një përkroje të tillë. Fëmijët e tjerë nuk e kanë. Mësuset e tjera nuk i japin mbështetje. Kolektivi i shkollës nuk e ofron këtë mbështetje për fëmijët e tjerë dhe prind dhe fëmijët vujnë në këtë aspekt shumë, që është baza elementare, fundamentaliste për të drejtën e një fëmije me nevojat veçanta për të integruar në shoqëri. Ti pak më herët më tregove që drini kur ka qenë i vogël nuk ka shprehur interes që me lujt me shokët ose me lodrat e tij. Po sa kam rrit drini që me pas progres edhe mu integru në shoqëni, deri tash. Me qenë se ne jemi përkushtu shumë, si prind, si unë, si burre, si gjithë familja ime, të cilët e kom pasë në bështetjene, pa kushzume prej tyne, drinit jo në afru kushtet që me ndjek terapi, dhe me kalimin e kohës ka fillu me është faqë një progres shumë të mirë. Në klasën e parë, drini ka qenë, mund të themi lirisht edhe storje suksesit. Mirë po, fatkeqësisht u shfaq pandemia, dhe pandemia
ka rezultu një regres 500% të fëmijëve. Për shumë arsye. E para është ndru struktura e fëmijës, deri në atë kohë drini ka pas një agjendë ditore që detyrimisht u mbyllën gjitha institucionet. Është dashjemi të mbyllur, nuk kemi pas hapsin ku me dal, ku me qit, dhe në këtë pjesë do të flasë edhe më vonë. Ka ndiku ndoshta edhe ardhja në jetë e vllautit vogël, pikrisht në pandemi, ka shumë arsye, po kryesisht ne të e pas parasysh që te autizmi, ndryshimi i strukturës, ditore, nuk është i pëlqyeshëm as pak për tyne dhe din me refuzu, kjo ka shkaktu të drini një regres jashtëzakonisht shumë të madhë. Dhe për të më vjen keq, dhe që nga që dy vjet e fundit, dhe të thot, ne jemi të punu intenzivisht për me arrit në pikën zero ku e kemi lion progresin. Mund të them që tani jemi në rrugë të mbar, prap kemi arrit të ristrukturojmë shumë sjellje tina, po ka hala pun për të bo. Du të them, të regresi drinit edhe të mos zhvillimi drinit edhe një detaj, si e qekëm edhe ma herët në bashkë bisedim, vjen keq për një gjë dhe du të them shumë publikisht, që gjatë pandemis, shteti ka dhonë shumë edhe media, gjithashtu këtu jam fajtore edhe media, që ka dhonë shumë hapsirë publicitare personave që mund të thrasin në qendra në rast se ka ndonjë ankth apo ndonjë problem psikoemocional si rezultat i pandemisë. Ju kanë dhënë shumë hapësirë publicitare personave që mbajnë kafshë në shtëpi, se si duhet, si mund të marrin leje dhe me dal. Po shumë pak pothuajse hiç nuk është cek se çfarë do të bëjnë prind me fëmijët me autizëm, të cilët ata nuk e dojnë ambientet e mbyllura. Po sot sa i përket medjave, sa ka materiale sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese lidhur me autizmin? Autizmi po evolon në krejt botën dhe si rezultati evolimit, sepse numri autizmit po rritet shumë, konsiderohet që çdo i katërt i fëmijë në botë është me autizëm, kjo dasht e pa dasht për reflekton edhe në Kosovë, për reflekton në gjitha institucionet të i përfshi edhe mediat. Po apo i pët hapsira e nevojshme? Jo, nuk i pët hapsira e nevojshme. Fatkeqësisht mediat bëjnë, jo apin hapsira publicitare autizmit vetëm gjatë muajit prill, ndërsa në muajt të tjerë, në 19 muajt të tjerë, jo edhe ashtë mjaftushëm. Po, cilat jenë sfidat më të mdhaja që mundet mi pas një prind që e ka fëmijën me autizëm? Cilat jenë sfidat më të mdhaja sa i përket moshës? Për shembull, është mosha më e hershme në fillim, pastaj fillon fëmiu të i zhvilluë dhe mrin deri tek puberteti. Sa ka sfida që i procesi kur fëmiu mrin në pubertet? Tani, në të pjesën du të flasin anë. Du të flasin anë sepse po konsideroj që fjalët e mia të dëpërtojnë në veshin e të gjitha nënave që e kemi një emrës të përbashkët autizmin, që jetojnë me autizëm. Shumë ka rëndësi aspekti financiar, po e ceksit parën, sepse është para kusht për ndim të terapive shtesë që ju duhet të një fëmive. Shumë ka rëndësi mentaliteti, sepse konsideroj që mentalitetin Kosovë gjithë do ditë e ma te për përshkon të u hapë, fatbarsisht edhe pranimi fëmijeve me nevojat veçantat, jo vetë me autizmin, po dhe sindrom down dhe qështë tjera, po shkojnë të pak të njerës për din që diçka nuk shkon me këtë fëmi dhe po shfaqi një konsiderat, po jo në moshën e, jo në masën e duhur. Shumë ka rëndësi pranimi i shoqërisë të këta fëmi. Ndërsa, si që qek edhe vetë, sa ma shumë që fëmija rritët, evolon dhe sfidat rritën me fëmin, unë tani po balafaqo me pubertetin. Drini ka bo 12 vjetë, ka hynë në pubertet, normalisht që si pasoj e pubertetit, fëmija mund të ketë një dozë më të madhe të shprehjeve emocionale të fëmijës, jo vetëm me fëmijën autik, po dhe me fëmijë tipik. Si pasoj e kësaj, ndonjëherë mund të ketë edhe ndonjë
sielje socialisht të papranushme, tu ke qenë parasysh se fëmijët me autizëm nuk e perceptojnë se cila sielje në çfar niveli socialisht mund të pranohet, dhe me atë që unë sot po ballafaqohem si sfidë kryesore, është se institucionet tona nuk kanë asnjë plan program të vetëm, jo veç institucionet, po edhe shoqatat apo institucionet të cilat merren me autizëm, se si t'i qasemi pubertetit në autizëm. Dhe këtu po duhet vetëm nana shtëpia me bo punën e vetë. Në këtë pik, unë e falënderoj shkollën shumë, falënderoj mësuesën shumë, sepse më kanë ndihmu jashtëzakonisht shumë, për me u mundu me i anashkalu disa gjanat të cilat ndoshta socialisht nuk ishin kund të pranushme. Sa e një ndiju si prinde e paragjikume prej shoqërisë, nëse fëmijët e ka bo një sielje që ndoshta është papranushme për shoqërinë, ose çfar do sielje tjetër? Sa e ndije paragjikume sa i përket shoqërisë dhe popullit tonë? Me thonë të drejtën, unë në momentin kur kum kuptu për autizmin dhe kum kuptu që unë kam e jetu me autizmin, unë kam vendos në vetën teme që të mos luftoj me e gjithë që ka e ka shkaktu, po të luftoj se si me regullu. Dhe kjo të unë ka ndiku shumë. Dhe unë këtë mesaj du t'ja vjap gjitha nanave të reja, të cilat sot po balafaquen me autizmin, se do t'ju ndihmoj shumë. Nëse fillojmë me mendu se qka e shkaktoj, ku ke problemi, nuk do arrim asnjë zgjidhje asnjëherë. Dhe nëse e pranojmë ashtu si ç'është, ne kemi me qenë qeta me vetën tonë, dhe duke pas parasysh se kur ti emocionalisht je qetë, fëmiu e ndjen që të sintonë dhe indimon shumë fëmis me shku për para. A jo më paragjiku dhe a ka pas situata shumë fyse, denigruse në raport me fëmin dhe raport me nanën, ka pas shumë. Po duke qenë se unë e kam qenë shumë e hapër dhe asë një moment nuk e kam ndje diskriminimin për anës shoqërisë, i kom bobollë, në mënyrë që me i dhonë fëmijës tanë forcë shumë. Kjo gjë gradualisht me kohën po shkon të zbutë, sepse dhe shoqëria po pretendon që të jetë një shoqëri e hapur, ka shumë punë për të bo, a ende nuk jemi në një nivel të duhun. Unë ende sot kur të shkojnë për, kur dalin publik, ose kur shkojnë qendra tregtare, ose kur jom në kandin e lodrave me fëmijë, ka prindë të cilët vinë dhe thojnë, pse nuk për e largon një fëmijë prej këtuhet. Dhe më thonë, për ata o shumë letë me e thonë, po për ne si prindë o shumë fështirë me akseptu. E aqë ma te, për kur një fëmijë nuk është agresiv. Mirë po, kur prindi është i vendosun, që me i nejtë fëmijës mbrapa dhe më konë zonë i fëmijës dhe më konë forca fëmijës, me një bindje shumë të madhe, shpirtërore e te i kalon. E te i kalon. Si fund për më interesën çështja juaj personale, se qysh jeni ndiju në fillim, kur e keni marrë vesh që Drini është me autizëm, edhe qysh ndiheni sot, pas gjithë sakrificave që i keni pas deri sot me Drinin, edhe pas gjithë kësaj kohet gotë që e ke kalu ti me Drinin së bashku? Kur e kam kuptu në fillim, me të drejtë në fillim s'këm di si që po ndodhë. Sepse për herë parë këmë digju me autizmin, po gradualisht me kohën të ledzu, këmë arrit me i kuptu sfidat me të cilat unë po do të balafaqohem të ardhmen, dhe ka qenë një shok për mu, një gjendje shumë e rënë psikoemocionale, jo vetëm për mu, por për gjithë anëtarët e familjes. Mirë po, të pas parasysh që unë dhe burri jam, jemi përkushtu shumë se si me gjithë zgjidhje për këta fëmi, jemi mundu gradualisht të mbështet një tjetërin, me mbështet edhe Drinin. Deri më tani, derisa Drini nuk ka hinë pubertet, unë komendu që këtë janë sfidat më të mëdha mundshme. Po, çdo ditë më shumë për e shofë që
sa ma shumë drini poritet, aq ma shumë sfidat poriten. Dhe këtë pik ku jemi tani ne me pubertetin, unë nuk po gjej mbështetje as pak, që, sepse unë jam ekonomiste me profesion. Unë nuk jam mjeke, unë nuk jam, pavarësisht unë jam, i kam kryer gjitha trajnimet që duhet bëhen për autizëm, unë nuk jam ekspert i fushës. Dhe unë nuk po gjej informacione, as nuk po gjej persona, ekspert të fushës, të cilët do të më kishin trajnu mu, se si ti qasëm më kësaj. Dhe më thonë, tani po vrej që nuk kam bështetje as pak, ma shumë, se sa në momentin kër e kom kuptu që fëmija është me autizëm. Cila është një këshill që ju kishe jep gjithë prenderve, gjithë shoqërisë tonë, edhe gjithë personave ku do që janë, sa i përket fëmive me autizëm, apo sjelljes që duhet me pasë ndaj këtyre fëmive, apo edhe mbështetjes që duhet me adhon? Unë si natyri jam shumë reale, dhe mundohem që gjithë do fjallë që ta flasë, me qenë shumë e kujdeshme dhe e matun për ato nana, sepse unë kur jap intervista sensibilizuse, nuk du t'i bëjnë deras vetës as televizionit, as institucionit, po du të flasë për ato nana të cilat ndojnë halin e njëjt me mu. Dhe në këta aspekt, duke qenë se du t'jeme sinqert me to, është se nana du t'pregaditin që kanë mu balafaqu me shumë sfida. Jashtë zakonisht me sfida, sa ma shumë që fëmija rritet, aq ma shumë problemi rritet me fëmin. Po nëse nana, e cilja ka majt një fëmi nën mujnë barkë, e ka rrit me shumë përkushtem, nuk gjen forcën me indihmu fëmis për te barierave shoqërore dhe institucionale, si ka me mujt taj fëmi me shku për para. Nanat le të më digjojnë mu, le t'i kam parasysh krytë to që ka unë po i thamë, që me gjithë një forcë me indihmu fëmis vetë. Sepse po si ndihmoj shtëpia, si ndihmoj nana, si ndihmoj baba, vlau, rrethi ku e rrethan, si ko ma arrita i fëmi me gjithë ndim një institucione. Unë duke qenë se shumë sensibilizohem me nana, kom shumë pytje, që kemi shumë kontakte me nana dhe ato shpesh më thojnë që ndresi ke arri që drinit mi a kriju një rreth shumë mbështetës. Dhe përgjigje e me është që unë drini kudo që shkon mbështetet për faktin sepse e ka një nanë luftarake, e cila nuk i vjen as pak keq që fëmija vetë është me autizëm. Për kundra zi, ndjehet e bekume prej Zotit ose ndjehet një prend cili është vequ prej Zotit që ja ka fal një fëmi të tilë. Më besani që kur këta fëmi kanë gjenë lumëturi në një moment caktum, shikimin që ta epa i fëmi në sytë e to, nuk ta epa as një fëmi tjetër. Pra ndaj na duhet me gjithë forcën për me shku për para për këta fëmi. Nuk duhet me prit ndim prej askujt, po duhet me fillu vetë. Drini si kur në shkollë, si kur në shoqëri, ku do që të shkon, gjenë bështetjen sepse e ka një nanë të fort mbrapa që e në bështet drinin. Që nana vetë në asë një moment të vetëm nuk konsiderot viktim, për kundra zi, kur gjenë komente dhe një gruse për shoqëris, unë i shofë me një sy kritik ata, se fëmija em është në regull, po ju nuk jeni në regull, për atë sako nuk pe kupto një fëmin të em. Dhe vetëm këtë mënyrë, unë i kisha lutë në anat që vetëm këtë mënyrë t'ju ndihmojnë fëmijëve të vetë. Po më vjen shumë mirë që jeni një gru ka që fort, edhe një nanë ka që fort në të njëjtën kohë, dhe shpresoj që krejt gra tjera, cilat kanë mu balafaqu me të njëjtën problem, kanë me gjetë forcën njësoj si te, që me u përball me këtë sfidë, edhe faleminderit shumë që e gjetë kohën me ardhë sot në Nacionale dhe me folë për këtë temë. Faleminderit për juve.